Përshëndetje dhe mirëmëngjes për gjithë ju dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora News. Jemi drejt për së drejti në këtë transmetim të kësaj dite të ndër 5 korriku 2018, si çdo ditë me emisionin Ora Juaj. Edhe sot nga ora 6 deri në orën 8 drejt për së drejti fillimisht në pjesën e parë, pas hyrjes në shtëpi dhe mbas ndalemi tek telefonatat me qytetarët. Shohim titujt e gazetave, koha jon vjen me argumentin kryesor, dihet tërmet në Tiranë, sot tërmet në Kuvend. Lurzim Basha dhe Monika Kryemadhi deklarojnë se nuk do të lejojnë miratimin e ligjit pasi në të kundër tërmeti opozitar do rrëzoj godinën e kryeministrisë dhe kritikullat e biznesit të oligarkëve të Ramës. PS do të votojë në kuvend ligjin për shembjen e teatrit kombëtar. Artistët dhe opozita paralajmërojnë reagim të fortë dhe përplasje para parlamentit dhe brenda sallës. Në faqen 3 e lexoni këtë shkrim. Kryetari i PD-s Lulzim Basha do e mbrojmë teatrin kombëtar me trupat tanë. Në faqen 2 Monika Kryemadhi, as i hap prapa të mbrojmë teatrin nga hajdutët e qeverisë, detajet në faqen 2. Të tjera shkrime keni mundësi të lexoni. Situata panik dhe dëme materiale, 40 tërmete të rënditin Shqipëri në faqen 10 dhe 11. Analizë nga Zef Bushati, ambasadorët duhet të ishin treguar më serioz në faqen 15. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi ndalohet me ligjë riciklimi dhe përdorimi i qeseve plastike në faqen 9. Kreu i PD-ju Shpëtim Idrizi, mesazh Ramës, do përgjigjesh nëse bën pazar për çamërinë në faqen 5. Pavarësia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, presidenti Ilir Meta uron Donald Trump. Detajet në faqen 24. Koha jon ishin këto titujt kryesor të kësaj përditshme, ne zhvendosemi te gazeta shqiptare. Universitetet, ministria ja datat e konkurseve udhëzimi, kriteret e aplikimit për maturantët, procedura që do ndiqet. Pranimi në institucionet e arsimit të lartë publikohen datat për degët me testim, në 10 gusht afishohen emrat e aplikantëve si bëhet regjistrimi. 140 goditje nga tërmetet, harta e dëmeve në të gjithë vendin, çahen çatit dhe krisen muret në tre qarqe, më i forti 5.2 ball e epicendra në Hamallaj, sismologu si të mbrohemi po u përsëritën. Zhbllokohet tenderi, ja kush merr patentën e re. Lejet e drejtimit janë gati, emrat e shoferëve në 12 qarqet e vendit, drejtoria e rrugëve publikon listën e personave që marrin kartonin në faqen 12 dhe 15. Tension në protest, Basha, teatrin e mbroj me trupat tanë, artistët mos e politizoni në faqen 18. Opinioni ditës nga Fatos Shoqoli, a ka ngoj 3.4 milion eurot në faqen 20. Opinioni ditës nga Andi Mustafaj, nevoja për indikatorët e performancës në Partinë Demokratike. Të plotë lexoni në faqen 21. Flasin fqinjët, hap gazin dhe i vë flakën shtëpisë, çifti ndron jetë dyshimi në depresionin në faqen 7. Vota e emigrantëve, vendimi shqiptarët jashtë vendit, duhet të deklarojnë adresën ku jetojnë, shkrim në faqen 3. Guvernatori Sejko i Bankës së Shqipërisë, në sistem qarkullon valut në vlerën 4 miliard euro, në faqen 8. Vendimi atentati i pretenduar, gjykata shpall pa faj të ndoshin, në faqen 6 e lexoni të shkrim përmbyllës të gazetës shqiptare. E si të rëkom me të përdiqme në shekulli, Koço Kokdhima jam bashk me ju për teatrin për Republikën. Kreu i Partisë Zgjidhja deklaron para artistëve se ata që duan të shembin teatrin janë armiqë të lirisë, të marrin përgjegjësitë, unë besoj se kjo luftë do të sjellë fundin në politikës së vjetër, në faqen 4 dhe 5 e lexoni këtë kryeshkrim. Sismologu njëherë në 15 vjet ka një tërmet të tillë, ja pse ndodh, dëmet në qytetet e Tiranës dhe Durrësit, nga tërmeti 6 ball, profesor Dëfrim Shkupi shpjegon shkaqet e tërmetit, lëkundjet do vijojnë. Në faqen 6 dhe 7. Pastrim parash, gjykata i sekuestron 1.5 milion euro italianit, në faqen 18.
Letra e sotme, Trump dekoron nxënësin me origjinë nga Vlora në faqen 8. Gjendseko, ra euro, guvernatori, do të blejmë sërish valutë në faqen 19. Reforma zgjedhore, dy negociatorët e PSPD mbisedojnë vesh në vesh, Trueza e OSB-s, bashkëkryetaret e Komisionit Ori Blykbashi dhe Bledi Çuçi nuk replikojnë asnjëherë në faqen 10 dhe 11. Rusi 2018, Mbappe, Neymar, Cavani në 11 shen, më të mirë shkrim në faqen 12 dhe 13. Minatorët protestojnë, do të hymë në grevurie, në Kukës, Durrës dhe Korçë, protesta para prefekturave dhe statusin për statusin e minatorit, paralajmërohet për shkallëzim në faqen 2. Elbasan vdesi në vetmi, dy të moshuar, ndyshohet se çifti u vetflijua në faqen 7. Në faqin 17, kjo shkrim përmbylljes i gazetës. Shekulli për sot, ndërkohë ne zhvendosemi tek e përditshmja tema. Shkrimi kryesor për botimin e kësaj dite të enjte, po prish teatrin kombëtar, ndo kalonin mbi trupat tan, Luli dhe Koço shpallin luftën e madhe në faqin 4 dhe 5. Si zbiologu i njohur, tregon situatën e tërmeteve në Shqipëri, ja zonat më të rrezikuara dhe disa këshilla për të mbrojtur në faqen 10 dhe 11. Kompania Fantazme italianëve hetohet për pastrim parash në Shqipëri, transferoi miliona euro drejt Italisë, Hong Kongut dhe Kinës, shkrim në faqen 6. Skema mashtruese përfshin Shqipërinë, kujdes me telefonatat nga numra me prefiks të çuditshëm në faqen 11. Gafa e rënd dhe Markovic në Shkodër dhe vërteta e minoritetit Malazez në faqen 6 dhe 7. Problemet e vogla me deklarimet nuk rrezikojnë karrierën e gjyqtares Brati. Për teatrin, rreth tërmetit në faqen 8 nga Mirobaze, kur do të hapë dhe negociatat me bazën e partisë në faqen 8 nga Artura Jazi. Andi Bushati shkruan gafa e bashës me Salvinin dhe Ankthi Ramës për ndryshimin italian në faqen 9. Rama e mendon Stambollin si që mendon të Enver Hoxha Pekinin, edhe Berisha me gruan e Metës i kanë shpresat tek ai. Nga Spartak Ngjela në faqen 9, ky shkrim përmbyllës i temës ecim me gazetën Mapo. Italianin në akuz skema si pastroheshin 1.5 milion euro në Tiranë, është ky shkrimi kryesor. Bushati për integrimin s'na duhet të bashkëqeverisja, Basha të respektoj paktin e 18 majt me Ramën. Shembje teatrit kombëtar, Basha, teatrin do mbrojmë me trupat tanë, presidenti të mos firmos ligjin, kryetari i Partisë Demokratike, Luizin Basha nënshkroi dje peticionin drejtuar presidentit Ilir Meta për të mos dekretuar ligjin për shembjen e teatrit. Basha u bëri thirrje qytetarëve të protestojnë nesër për teatrin, ndërsa deklaroi se votat e opozitës do të jenë kundër shembjes dhe vjedhjes së truallit ku ai është ndërtuar në faqen 13. Të tjera shkrime. Suplement Mapo Sport, botërori 2018, Mbappe, Neymar, Cavani dhe top formacioni i një të tetave. E lezonin faqen 9, Jose Mourinho kritikon futbolistët e Anglisë, media spanjolle, Ronaldo po kërkon shtëpi në Torino në faqen 11. Editoriali i ditës nga Ervisi Ljazaj, a ka Bashkimi Evropian para gjykime kundrejt Shqipërisë për shkak të besimit fetar në faqen 7. Tërmeti lëkundet Shqipëria e mesme, pak dëme dhe shumë panik në faqen 5. Në rubrikën e komendit, korupcioni kryeministror në panik në Spartak Ngjela. Vendimi BE-s dhe detyrat e shqiptarëve nga Ugjen Merlika në faqen 7. Në Mapo keni edhe karikaturën e ditës, ngërç nga Bujar Kapexhiu. Ishin këto titujt e Mapos, zhvendosemi ndërkohë te gazeta Telegraf. Rekrutimi i infermierëve nga Shqipëria dhe Kosova, ministrat gjerman të shëndetësisë, punës dhe familjes zbardhin procedurat e marrëveshjes
për 48.000 vendet e lira që do të plotësohen me infermier nga vendi ynë, mosha organika, pagat, kriteret dhe ku do të bëhet aplikimi. Në faqin 6 të lexoni këtë shkrim kryesor, punësimi 609 bilbilfryrësit spionojnë 7 institucione, punësimi me ligj i 426 sinjalizuesve antikorupcion pranë firmave private dhe 163 në shtet, po jep rezultatet e para, kriteret e instalimit bilbilfryrësit dhe 4 kushtet që duhet plotësohen për të marrë statusin spionit. Mungesa e patentave, Drejtoria e Transportit publikon qytetet dhe personat që duhet të tërheqin sipas datave të aplikimit në faqen 8. Skandali i mishit me salmonelë do të panariti si u transportua mishi nga Brazili kur Europa dhe autoriteti i ushqimit në BE i ka vënë embargo në faqen 6. Një kadet nga Shqipëria pranohet në Akademinë e famshme ushtarake amerikane West Point nga Frank Shkreli në faqen 16. Aktualitet dhe politik, sot përplasje në kuvend për ligjin e teatrit. Ja si viden votat nga komisioneret në zgjedhje. Zhduket kompania Fantazm, pastron dhe miliona, minatorët në protesta dhe grevurie për statusin, shkrim në faqen 2, 3 dhe 4 nga aktualitetit dhe politika. Specialisti Fadil Kepi përfitimet e punojësve të shëndetësisë me grada shkencore dhe ata me detyra kushtetuese, pensioni, pleqërisë, social, invaliditetit dhe ankimimi e lexonin faqen 10 dhe 11. Vajzat e fshatit tim, rrëfimi i kompozitorit Enver Shëngjergji, çmimi në festivalin e 13, çmëthara Mizalia dhe Thanas Nano, koncertet e majit, kënga Shqip dhe vizita e papritur Enverit në faqen 14 dhe 15. Mozaik dhe aktualitet Ermal Tahiri, ekipet e mëdha mbyllën ciklin dhe paguan arrogancën, Eduard Zhupa jo largimit të trajnerëve në superiore. Njeksi plazhit dhe mykun e lëkur nën këshilla për hipertensionin në verë dhe 10 vlera që nuk i dinin për shalqinin. Opinion dhe koment nga Eni Kabashi, Bashkimi Europian, evazioni doganor dhe kontributi i KLSH-s në faqen 9. Ja skeba se si bizneset abuzojnë me TVSH-n nga Jak Përpali, ekspert kontabël, ky shkrim që lexohet i plot në faqen 7 të gazetës Telegraf për botimin e sotëm. Përfundojmë dhe me këtë të përditshme, do ndalemi tek e radhës 55-a. Sot, qytetarët do mbrojnë në kuvend teatrin kombëtar, pasi kanë mbaruar gjithë shfaqjet e pushtetit me dëgjesa të llojit Rama Veliej, sot shumica kuvendore do orvatet të notarizoj vjedhjen e pronës shtetërore nëpërmjet një votimi formal në kuvend. Opozita ka ftuar qytetarët të mbrojnë dhunimin e kushtetutës në përkombje së kulturës e trashëgiminë së saj. Ky është shkrimi kryesor. Basha duke në shkruar peticionin kundër shembjes së teatrit. Vërsulja e qeveritarve narkos mbi opozitën nga Bujani Shani. Diplomacia e kanabisit e Ramës nga Kastriot Islami. Ky shkrim. Berisha zbardh detaje të reja për vrasjen e shoferit të Fatmir Xhafajt. Nipi mbretit Zog, thirrje mbretërorëve, shembje teatrit, një turp të mos e pranojmë. PD, konfirmimi në detyrë i Arta Markut konfirmon cënimin e besimit ndaj procesit të vetingut. Pavarësia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, urimi i kreut PD-s Lurzim Basha. Veliej në panik të madh, nuk shkon në komision për teatri. 242 vjetori i pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Meta uron Donald Trump. Njërida Tabaku publikon dokumentet që ndalojnë prishjen e teatrit kombëtar. 1926, qëndrimi burëror i opozitarëve para pushkatimit, detajet i lexoni në Brëndësi, shkrim nga Kastriot Dervishi në rubrikën e dosierit. Nishin këto pra në mënyrë të përmbledhur dhe titujt kryesor
të gazetës 55 për botimin e sotën, ecim me gazetën Rilindja Demokratike. Betej për teatrin, bashkë me artistët do bëjmë gjithçka që ligji të mos kaloj, do bëjmë çdo gjë që presidenti të mos e dekretoj, i bëj thirrje dhe trupit diplomatik që të mos mbyll syt për këtë gjë. Ne do të bëjmë çdo gjë dhe në trupat tan, dhe me trupat tan që ky ligj të mos kaloj, shkrimi në faqen 3. Në dy vrasës ekzekutuan shoferin e Xhafës, debati me shefin në faqen 3. Tërmeti 5.1 ballë tronditi vendin, njerëzit dali në rrugë në faqen 3. Nishani shitja e dedit është një coptim i ri në jug në faqen 3. Bashkëshorti Ramës mblen bankën e dytë, FMN kundër. 5 arsyet pse Arda Marku duhet i ishte shkarkuar pas vettingut, procesi i kthyer në një farsë politike kompromentohet. Ky shkrim i përmbyllës i gazetës Rilindja Demokratike për të shpendosur tek e përditshmja integrimi sot të gjithë para parlamentit. Monika Kryemadhi, asnjë hap prapa të mbrojmë teatrin nga hajdutët e qeverisë. Kryetare e Lëvizjes Socialiste Brinda Grim të ndërtoi shkolla atje ku për dhjetra e dhjetra vite është prodhuar kulturë, është arrogancë me çmim të lartë, çmim që sot po e paguajmë të gjithë së bashku. Ne jemi alternativa e re ndaj këtij pushteti të zhytur në krim dhe korrupsion. Partnerët tan janë të gjithë qytetarët e ndershëm, pa dallime partiake në faqen 3 e lexonit plot këtë reagim të zonjës Kryemadhi, ndër të tjera veçojmë në gazetën Integrimi. Arta Marku kalon vettingun, nuk dënjoi as të ishte pranishme, Luana Rama, vettingu si me i hane korupcioni, ONM e PAF të garantoj integritetin e procesit në faqen 5. Sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Endrit Brajmllari, shfaqe shëmtuar e Ramës me llogaridhënien në dështimi skandaloz i qeverisë në faqen 2. SBA feston 242 vjetorin, presidenti Meta uron Donald Trump forcim të aleancës solide dhe partneritetit strategjik. Reagimi deputetit të LSI-s Viktor Tushaj, arroganca e pashembullt, Rama i është afruar greminës, por nuk do ta shohë në faqen 2. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s Vasili, 40 goditje tërmeti, teatri që nuk urëzua dhe qeveria që abërtoi klyshin e hajdutllëkut në faqen 2. Intervista nën kryetarja e LSI-s Kedi Mehmetaj. Do të përdorim të gjitha mënyrat për ta mbrojtur teatrin kombëtar nga shembja. Detajet i lexoni në faqen 3. Përfundoj me Integrimin, ecim ndërkohë me të radhës gazeta Gol. Gol nga një mbrojtës, Partizani fiton miqësoren në Maqedoni. Të kushtet mbyllën fazën përgatitore në Maqedoni me fitore minimale të regjistruar në miqësore përballë Makedonia, ndeshje e luajtur në Ohër në faqen 2 e lexonit plot. Dy ditë frymëmarrje që lek finalet e botrorit nisin të premte në faqen 2. Misioria luftëtarin do shkohet në fund e mbyll me barazim fazën në Sloveni. Deklarata Mancini, keqardhje që nuk jemi në Rusi, vetëm Brazili është më i fort nga ne. Mercato Mbappé drejt Realit për një shifër rekord në faqen 2. Teuta në Rimini për përgatitoret programohen në disa miqësore. Ndjem të detit kanë pësuar ndryshime të mëdha krahasuar me sezonin e kaluar e lezonit plot të shkrim në faqen 2 të gazetës përditshme sportive Gol. Mirë ishin këto titujt kryesorë të gazetës Gol, ne kemi mbritur në fund kësaj pjese të parë ku përcollëm titujt e gazetave që kishin mbërritur në redaksinë tonë deri në këtë orë. Do të rikthehemi sërish në orën 7:30 me titujt për ata që nuk kanë pasur mundësi të na ndjekin në këtë orë të parë të mëngjesit. Ndërkohë, hapësira televizive deri në orën 7:30 është dedikuar vetëm për qytetarët, të cilët duan të bëhen protagonistë kësaj hapësire për ta. Në dy numrat tan kontaktit
04-234-4720 dhe 069-670-2024. Kemi telefonat? Po, alo, mëngjes. Jo, jo, gjaldje. Alo. Mëngjesi. Mëngjes. O, Klodita, për shëndes. Falemderi. Jam një qytetar në Agërqyra. Po. Edhe të gjova me vëmendit e gjitha ato gazetat të i dhe thoshin pra të teatrin. Po mirova, do beni nga njërë shtetëne, apo nuk do beni? E para, po kusë do abi shtetin në Klodi Mirjan? Kusë do abi shtetin? Toalente në pala, me edhi ramën dhe abejt. Ore, po pëse se marrin, pëse se me në dorë Pandeli Majku a Shqipërinë? Pëse se mirë në dorë Ramos Ruqi Shqipërinë? Pëse se mblidhen, mos të mblidhen të tërë veteranën, veteranët e Partijë Socialiste? Nanua, dhe Gjemejdani, dhe gjithë dhe të gjithë, dhe gjithë, edhe të dhe në një njeri në krye që të rëvlojë në Shqipërinë. Po pëse o me, me toalet në balë, do betë Shqipëria o Klodi. Po nërë, ore, a i të shikojë në një që të ka përfekuar femrat, na, andë malet e asa jetë patare, na, në krye se na ashtë, unë jam qytetana këtëqyra me vjallë. Janë tur të kënë që mire me një teatr. Tur të kënë me një teatr, tur të kënë. Ato lekë që ajapi pensionistëve, ato lekë që ajapi pensionistëve. Ajo kusë shembë dhije në tërmeti, ajo në që të keqe ka. Se të prishim teatrin të klodin e janë. Rovshën, edhe qofshën, edhe je një gazetar i shkëllqyre. Shte falenderoj shumë, falenderi shumë, zotër. Gjithë mirat, mirë të gjofshën, presim të radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Mirë se erdha. Përshëndetje për emisionin. Falenderi, nga telefonon e zotëri. Përshëndetje të veçantë, unë veç i gazetar. Falenderi me. Unë jam një fshatar që po i vushqetsoj me këtë biset telefonike, nga një fshat i braktisur i rrethit matit, Bashkia Kloz. Po. Në ndëgjove? Ju dëgjova shumë sakt. Po. Po. Kërkoj nga ana juaj që të na ndihmoni si televizor me drejtorin tuaj që të sensibilizojmë si pushtetin lokal, si ato vendore, qendror, për të fshat të braktisur. Kërkoj që në përmes drejtorit tuaj, televizorit ose gazetarëve tuaj të marrë një takim unë personalisht me ta, ku t'i qaj të këti fshati. Si e ka emrin fshati? Fshati e ka emrin Plani i Bardh. Plani i Bardh? Plani i Bardh, Bashkia Kloz, rreth i Matë, na Mati. Pra kërkoj që në përmes këti numrit të telefonit mund me bëhet një telefonat nga një gazetar i juj ose nga drejtusi i televizorit tuaj që të marrë një takim me ta dhe ku të shtroj të gjithë këta halë dhe nevoja që ka këj fshat i braktis. Pa tjetër, me kënajsi. Se është një fshat jo i pa qenë, është një fshat i qenë, po sistemi që erdi dhe sistemi që e lamra pa gjithë monë, këj fshat sot është totalisht i braktis. Unë që po u marrë në telefonë, për momentin banoj në Tiran, jam afër këtu që kam mundësit, me epet mundësia dhe mu për të bëj një takim me një gazetar të ujnë, ose me drejtusin e televizorit të ujnë. Pa tjetër, me kënajsi do ju kontaktojmë. Ju falenderoj shumë për telefonat. Numre e telefonit e kini po aty. Po. Unë banoj këtu ke rruga 5 maj, edhe në çdo kohë që gazetarit ose kush tjetë i mundur për të bënë një telefonat me mu, unë jam pronto për ta taku. Ok, pa tjetër, të falenderoj shumë, zotri. E të uroj një ditë mbarë. Që kjo nga marri një farë rrumë zhjidhje. Pa tjetër, të falenderoj shumë dhe të uroj një ditë mbarë. Mi presim ndërkohë telefonatën e radhës, alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Telefonoj nga epiqendra e tërmetit nga Hamallja e Durrësit. Po si është situata atje? Ka dhe në tërmetë dhe në 4:10 të mëgjesit, ka qenë një lëkundje e fundit që është ndjerë. Në 4:10? Po, të mëgjesit, pa 2 orës. E fort apo lëbizjet leta?
Jo, ishte pak e fortë, po jo sa dje, më e vogël se dje. Po pra, ato dje ishin të merë, domethënë. Mund të jenë edhe në Tiranë. Do të ndihmë me kështu gjithandaj të vogla, po jo të jo në kuptimin e saj shqetësuese, vetë kështu trenit psikologjike njerëzve. Po pra. Ka pasur kështu, domethënë, hezitim banorëve pak në natën për të hyrë në banesë sepse i frikshëm ishte. Normalisht kur dëgjojnë zhurmë se ashtu normalisht që ka, po. Po. Shoqëri s'ka pasur probleme të mëdha. Për fat mirë thuaj. Ju përshëndesim. Faleminderit shumë dhe shpresojm që të kaloj sa më shpejt kjo situatë për ju dhe për gjithë zonat e prekura nga Tërbeti. Vërtet i fuqishëm dje. Mimi, presim telefonat e radhës. Alo, përshëndetje. Alo. Ti ka të parë dhe dole. Po, po. Më faqe, që jeshtë djalin, jam 80 vjeç. Për sekutumit, për kanë mon gjëre të mon lekët. Ka kaq vjetë si në sërëllasin, falë se nuk kresë datë mija. Nuk në sërëllasin. Kemi bo letër shqishin më në fundë. Kemi bo letër ka dy mui. Kemi bo letër Ministri të Ekonomisë. Edhe në ka thonë, shkollet të shikeni, hapni numre në logarisë në bankë. Po. E kemi hapë numre në logarisë, edhe nuk i bindë. Shkërë këmë banga, thonat, jo kënë ministria ekonomisë. Kënë ministria në ekonomisë, thonat, në banga, ka dy mui të lutëm, pashapin e zotit, shifë këtë punë. Ka dy mui, në asolasin, herë ne, në ka ndelemi në gazetë, në ka ndelemi e tje, dhukë mëja, gjitha. Pa, e kuptoj. Të lutën, pashatërin e Zotës, të lutën. Si mund të asërim të punë? Ja, do shojmë dhe do ju kontaktujmë ne, Zotëri, pas përfundimit programit. Falenderoj gjithë mirat dhe të urojmë një ditë mbarë. Presim të radhës e kemi, po alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirë. Do të bëja një pyetje. Po. Me këtë ishe tifoz me Brazilin, apo me atë Anglinë, apo me... Unë fakt, me Anglia apo me Kolumbinë? Me Kolero, me Kolumbinë, po se kemi arsye të fortë që t'jemi me Kolumbinë. Nese, unë po të them ja me Kolumbinë se kam atë arsye. Unë po të them që kam qërë me Kolumbinë, nuk e kam atë arsye, që me ndoni ju. Qarë arsye? Pa e di unë që arsye me ndoni ju. Arsye kam të shqiptarë, duhet t'jemi me Kolumbinë, se Kolumbinë a funizon që lëritarës me drogë. Ja pra arsye që thatë ju. Nëse unë jam me Anglinë, se ka edhe furnizime tjera nga Anglia. E po, andaj vina jo, janë më mira. Janë më të mira këto të Anglisë. Për që dhe rektarë tonë. Nëse unë jam... Unë jam shumë provime, në bjerë samë shumë... Unë jam me Brazilin, po arsyeja nuk është që nësillë mish me salmonel. Arsyeja e shumë e vjetë. Falenderoj gjithë mirat, pa tjetër. Ditë të mbarë, mi presin telefonat dhe radhës, alo, mi mëgjesë. Përshëndetje, mirë mëngjes. Përshëndetje. Ju flasim nga zona Lushnjës, po desha të flas fillimisht për teatrin diçka. Po. Nëse situata që është sot dhe që na ka pranuar, që na ka pushtet një njeri i tillë si Edi Rama, na e ka pranuar i madhërisht Sali Berisha me sloganet e famshme të vitit 92, ti je i vogël, nosha nuk i di, po kërkoj dhe i gjen dhe në 2005. I di shumë mirë. Edhe me sloganet e famshme të vit 2005 me duart pasa dhe misteri 10%. Ky njeri na ka prusot këtë qaka i të madhe që i ka shkartu Shqipëris. Shqipëria është një qoshtë të kak shumë mafë. Falem dhe për të gjesëm. Falem dhe ju që nga telefonua, zëtëri, dhe një ditë mbarë. Telefonat e radhës, mi mëgjes. Mi mëgjes, dhe klotit. Për shneti. Nga Rëskovec, bashkë Rëskovec. Po. Si që kam gritur her pasere problemin e kësaj pronsis, dhe jam në proces gjyqësor me gjyqtarin Këndima, cili edhe evonoj këtë proces gjyqësor, por në fillim të procesit gjyqësor i kam kërkuar dokumentat e palëve që i cili nuk ka prur që nga 2014 dhe rinë sot. Gjithsesi, media e shkruar edhe vetë ministri i drejtësisë ka kërkuar largimin e katër gjyqtarëve të cilin një nga ata është zoti Këndima. Ky gjyqtar punon pa dokumenta. Bashkia Rrosullës nuk vjen fare të bjerin një shkresë se nuk ka, ai e di mirë.
i kanë dërguar ministres një kërkesë për çfarë ka ndodhur në seancën e kaluar, të cilat vetë hartografi zëvërë pas fjesa Baudin, Hoxha, Bijef, fotokopje me ngjyra të aktit të marrjes tokës prositi qytetarit që nuk ka fare, por është bërë një falsifikuar dhe bie me ngjyra dhe nuk të le të hejtë të drejtë në fjalës. I kërkoj ministrë drejtësisë me qenë se ka kërkuar largimin e këti gjyqtari, e facto i kam dërguar dhe dokumenta, i kam dërguar dhe media në shkruar, e faktoj me dokumenta që këtë gjyqtar punon pa dokumentave për interesa personale. Asnjëra nga palët nuk ka prur dokumenta, as ZVRPP, as shtetas i Sabrika Ramani, as Komisioni Verifikimi të Pronsisë, as bashkia Roskovesi nuk vjen fare dhe si duket e kanë marrë përsi për ai të cilat jam i zgjënjur që në aprili deri në këtë moment dhe prandaj kam dalur një qik se deri sa ke një shpresë për zgjidhje, unë nuk kam se të bëj luftë apo të bëj debate. I kërkoj ministres të dërgoj për fajsus të monitorojnë seancën e datës 12, ora 13, i muaj javën që vjenë, të ketë edhe ndërkontar, ku janë ndërkontar që të monitorojnë reformën drejtësi. I bëjë si edhe gjyqtarit, këta nuk kanë dokumenta. Nuk e pranoj unë gjyqtarin të thërresin për forcime, ka thirrur për forcime, ka thirrur një ekspert të kriminalistikës që unë i kam bërë këto, i kam bërë, për përforcime që të thotë që e bëri për të dalë nga skema që ka hyrë për të qërë. Ka ikur? Kështë larguar, përshëndesim gjithsesi qytetarin nga Roskovecë, e thëmë që të bëhet sërish pjesë, ndërko, ndalemi tek telefonatat e radhës, po alo, mirëmëngjes. Po, kjo si mirë mëngjes, su da qëko. Po, mirëmëngjes. Me rove o buri dhe, me rove me atë porosin, me te prap djetë të kam pritur, ja mos të gëzoj jetën tër ditën të kam pritur, qa zdo më marrë tani, do më marrë. Tani më duke se po më gënje dhe mua këta. Se? Se di, po më dalin një ashtë fjale. Jo, vetëm më të gënje, vetëm më atë, ka bula jo. Unë dhe kam kërkuar, doja do pra numri, mua në numri në dimës më ka adhu dhe ashtë që telefonë, proti. Nuk të dëgjoj. Ka i kërë. Po, oke. Mirë, ishtë të qytetari nga Vlora, në fakt. Gjithësi, e përshëndesim, dhe të mi presim telefonatën, alo përshëndetje. Dhe të jemi mëgjes, e kësë. Mi mëgjes. Falem derit. Nga Vlora, të kësë, po, fa zeu. Po, përshëndetje, zotri. Unë jam një ish pronar, do me thonë si që thonë këta, po jam pronar. Po, pra, se kjo ishtë anë ju, bë. Dhe ambasadorja Zautin të tha që e disa ju ta nuk imi shpërblyrë sa i një pronarë të se prone. Normal. Por ka 28 vjetë, neve e kemi në marë atë prone, ashtë një orë prona, është ndarë me 7500 njëshin, dhe nuk na jepet asë një zgjidhje. Do me thënë tatimet për atë prone e kam i paguan ajo 7500 njëshin, dhe ato kalojnë në favor të shtetit dhe atë komunës, atë bashkisë, atë ku kalojnë nuk e dinë, kurse ne si pronarë nuk të marim asë një gjë. Tonë, unë kam tre djemë, dhe të tre djemë janë njësër në emigracion, për arsye, unë jam pronarë i pronës, dhe fëmijët e mi kanë marë aratin. Jam me gjithë gruan tani, vetëm në shtëpi, jemi një moshë 70 vjeçare, sa të shemi i buridehu, sa të shemi. E dyta, e kam gritu dhe një herë tjetër të kjuvej. Problemi i rrugës trans-balkanike, në Vlorë, se ju mund a njëni njërë të vini në Vlorë, është bërë si rruga e zezhës e veriu të ndeja, që po ha të dritë nga një njeri. Sepse në Vlorë shkoj 28 vjetë dhe nuk është bërë një semaforë. Unë jam që banoj nga mbrapa trans-balkanikes dhe më bije që të kaloj dyherë, treherë në ditë nga të rrugë. Por nuk kaloj më do të mërkur, në rizikohet jeta. Pashkia, edhe kur bënë ato dhigjesat, qoftë pashkia, qoftë për kryeministri, qoftë ato, ata mbledhin gjithë ata, dhe më shënë që nuk tasin për këtë punë dhe nuk të gjoj masin gjeneve. Tjetra, më të mirja unë, për
për atë teatri. Po. Teatri la është shqiptare. Nuk është i Edi Ramës. Edi Rama, do me thënë, nuk ma lejon mosha, re, sepse janë 70 vjetë, po urbe me plot lafi, me plot goje, do të qëto që është rrugaq. Nuk është për të popu. Da nëmja të fatos të anën që e prulli në Franca dhe ja bëri peshqesh këti vëndi. Por do të thoshe edhe tjetër, që një të në kanë, edhe partia opozitare, që e sot, u kujtohet në 2008, kur në Vlorë, i vuan protestat për ndërtimin e tetësit në Vlorë. Të njëjtën gjë bën, po u ngritën vlonjatët, pjesa më e mirë e ngritur për të mos ngritur tetësin në Vlorë. Dhe ai nuk i pyeti Sali Berisha fare. Po të njëjtën janë këta. Erdhi se përfundim u ngritë tetësi ka 10 vjet që është ndërtuar dhe 10 vjet ai bajën paratë shqiptarëve pasi të dhe nga pjetu. Këto janë të popullë, sepse këta nuk e të vejnë popullin. Këta hipin në pushtet, edhe po a i tërmeti dje, ra, po nuk që së ra që të zinë dhe brënda ta të parlamentit. Në vjenë keqë e stem klasë, sepse nuk më lejon mosha, po këtë popullë, si do mos popullin Vlorës, është ka të ndisë në një gjëndje, jem të rinjë ka rikur, ka ngellu vetëm plejtë. Plejtë, ka do bëjnë për kafenera. Daj të uroj një ditë mbarë. Faleminderit. Dhe faleminderit që më dëgjove. Faleminderit edhe ju që telefonuat zotëri. Vetëm për këtë të transbazanike mundësisht. Po patjetër. Na e ndiqni këtë. Patjetër. Faleminderit. Të falenderoj shumë edhe unë. Gjithëmira, ditë mbarë. Do të mirëpresim për pak sekonda telefonatën e radhës në dy numrat tan kontakti 04244720 dhe 069670224. Alo, mirëmëngjes. Okej, okay, është larguar dhe telefonata e radhës, do të mirëpresim vetëm për pak sekonda telefonuesit e tjerë në këtë hapësirë të veçantë dedikuar vetëm telefonuesve me qytetarët, pra në dy numrat tanë kontakti, gjithashtu jemi edhe në rrjetet sociale, por gjithsesi ajo që mbetet më rëndësishme në këtë program janë telefonatat e qytetarëve dhe problematikat që ata shprehin her pas here në mënyrë që të marrin një lloj zgjidhje, ashtu siç shumë telefonues na kanë marrë në telefon për të shprehur edhe një lloj konsiderate modestisht, them gjithsesi, nuk e përmend her pas here, por për problemet që janë zgjidhur. Okej, telefonata e radhës, alo, mirëmëngjes. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Mirëmëngjes. Ule pak zërin, lutem, të televizorit. Faleminderit. Po. Edhe unë. Edhe njërë përshëndetje, Klodi. Po, përshëndetje. Flas nga dhe Maliaj. Po. Po organizojnë disa protesta të minatorve për të kërkuar statusin e minatorit. Edhe në Memalia janë bërë dy takime. Para disa ditësh me përfaqësuesin e sindikatave Fikris Gjibrin, edhe dje u bë një takim për të njohur me ato kushte ose me ato kërkesa që kanë bërë, që kanë kërkuar minatorët dhe që kanë kërkuar dhe sindikatat për statusin e minatorit. Në takimin që u bë dje, ata minatorë që muar pjesë në takimin ishin dakord me tërë ato kërkesat që kanë vendosur atje, por populli thotë u shkropshe, u kërkopshe, jo u shkropshe, mos u kërkopshe. Unë mendoj se puna e minatorëve ka qenë puna më e vështirë, më e vështirë nga të tërë sektorët e tjerë. Puna në më tokë, kërkojnë artistë e teatrit të mos prishet teatrit dhe ata kanë sakrifikuar dhe unë kam shumë respekt për artistët, jam një artë dashës, por nuk ka qenë puna më e vështirë e artistëve të teatrit se sa puna minatorëve. Prandaj mendoj që qeveria e ka lënë arrest ose mund të them se ka një mospërtitje për minatorët edhe janë më të diskriminuarët. Duhet që ta ketë parasysh dhe ne duhet të japë atë që u takon minatorëve. Shumica atyre ka lënë jetën në përminjera, fëmijët e tyre janë rritur me shumë vështirësi, andaj u takon të marrin statusin e minatorit. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe unë zotrit, uroj një ditë mbarë, ndërkohë do të mirëpresim telefonuesin e radhës. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga telefononi? Jam nga Vlora. Jam emigrant, jam kthyer këto ditë
me pushime nga 10 ditë dhe më bën diçka përshtypje. Po pinjet si tip denoncimi. Rastësisht këtu përballë te Kalaja është një kafe quhet Miramale. Alo? Po po të dëgjoj zotri. Dhe poshtë aty janë pompat e ujit që merr gjithë qyteti i Vlorës. Disa nuk e di kush u ka dhënë leje, se di. Atë kumere të i pishëm, po ndërtojnë gropën e ujrave zezat të një zone, aty nuk e di qa zone, qa turistike, thonë këta nuk e di. Po si ka mundësi më shok, atë e kumere gjithë Vlora ujnë e pishëm, ti shkone i ndërtojnë gropën e ujrave zezat. Vlora për këto drejgjera është mbajtur, për ekipin e futbolit që u zhduk, për anën e detit ose për plashin, që ka njerë të këtu këndoj vënd për pensionistat për të shkuar të bëjnë plashin. Kuptoj. Djeli dhe për ujnë eftohë që kishim ato drejgjera kishim. Tani, dëgjova pa antjenë në këtë mdedin e bashkisë që kërkoj të ngrejnë. Ata kanë të drejtë që të ngrejnë atë shkimin e ujnë, sepse plus asaj dhe i pusin edhe atët fekaleve që të betë që më i shishën. Ju lutë ndërgoni nga se ta të verifikuaj. Ku është në shfarë zone? Tek Miramare, zona Kala. Të bombat kryesore të ujt pishën të qytetit Vlorë. Kuptova. Ndërgoni një gazetar të verifikuaj. Pa tjetër. Ju lutë. Mirë. Këse kam nga kështu se më vjen keqë që po, po. Vetë me në gjithë që kështë nga Vlorës se plashtët i kanë zënë. Pensionistin u shkonë bëjt dotë. E kuptoj. Një banjo atje, se i kërkon aji, miku i kërkon parat e qiras. Shazlonit. Ujnë e pishëm, por aji reguloj në ngrile e shpimin. A një edhe kanë drejt a ngrile shpimin a dotë. Dhe i pusin e shirë më të bukur. Me aromë. Po më bëjnë ndërtimin më të kyrja e pompës të ujit. Të shkoj gazetari. Po, pa ditën, do shkojmë. Tek lokal Miramare, të shkoj sepse asë 10 metra në antën detit, ku janë ndërtuar pompat, po ndërtojnë dhe jo. Ju falem dhe. Falem dhe shumë edhe u zotri, gjithë mirat, miru të gjofshim, mi presin telefonat në radhës, alo për shëneti. Si flasin këshu, në vesh. Po, bra. Alo. Urdo. Po, urdo ti. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Jam një qytetare Vlorës. Po. Jam pensioniste. Kam 7 vjetë që bëj një gjyq. Më dëgjon? Të dëgjoj. Ule pak zërin e televizorit, ose të radios, nuk e di shpa, okej? Okej, ule pak. Po, po. Po, zonjë, flisni. Kam 7 vjetë që bëj një gjyq po. Prone. Po. Prona i ne që nëronë brata gjykatës e Vlorës. Është bërë një palat 11-4. Ati e kanë marrë dhe vërezi dhe një motër. Motra ishte kunata e Fatmir Brakës që është avukat. Mua nuk më dhanë, ataja i dhanë. Kam 7 vjetë që lëftoj me gjyqin dhe asë e ka bërë gjyqin Ervin Trashit në fillim dhe ai gjyq merët. Tirana nuk më thirrit para kitesha për gjyqin. Hipoteka e Vlorës, ajo... Gjukata e ta pedit, nuk më thirri, e mbyllë në gjyqin me një, kurse djalia ti tani ka vajtu drejtor në hipotek. Kutve të ta gjejtë drejtën unë? Pra me e të lutem shumë të keqe nëna, më dërgoj një gazetar, jam në Vlorë të hyrje qytetit, mërë numre telefonit. Po, pa dhjene. Dhe unë kam parat vinët, kam 7 vjetë, kam dhe flokët e kokës më kanë rëndë. Një kuptoj. S'keni faj. Ok, pa tjetër në do ju kontaktojmë në zonjë, falenderoj dhe turoj një ditë në bajë. Në ditë që zëbër, unë kam tokën e babaj që nga 23 si atle. Dhe ata më nëzirën fishek. E kuptoj. Jo e kam bërë me aluizmin, jo e kam bërë, po ku e tjeti kërkova gjyqë femeli, gjyqë pronare. Po. Nuk pa bërë. Më sot a mu gjykatëja që më pati kse rade, nuk e bërë gjyqin fare, më sot, dhe jo në no, do hapëm gjyqë femeli. Para një vita gjysëm 2 vjetë, më mbajti dhe avukatja në Tiro dhe ajo. Erdi puna, nuk e bëri gjyqin fare, ta është gjykuar kjo gjëta, s'ka nevoj, ta më, ta.
Po ti vetë nëse do bëjmë gjyqë themeli, apo morët parat. Ne s'kemi parat, ke qenë në jam pasionuse, dy djemë që kam i kam fukarej. Kanë punë e tyre, janë të ndarë në hesabë të tyre. Ja, ku jam me plakun tim. Kërkoj të drejtën time. Po patë mundësi, më dërgoj një gazetar, po patë më dërgoj në nazet dokumentat, po të më shqanone ju dhe unë do duroj. Pa tjetër. Do ju marim në zonjë. Falenderoj shumë, do të uroj një ditë të mbarë. Mi presim telefonat e radhës, ka? Po, halo, mi mëgjes. Mi mëgjes, do t'i kërëti. Por shnetje, zotri. Më dhe parë herë, jam zëvizje, asë në kishkoj televizor, asë në radhë, dhe kërë të gëj, po me kërë hjo e linjë, dhe po e rëndërë si minator, po? Me të njësat, një minator që më lodhën tjerë, pas kërimi që i bëtë gjithë aktivitetit, qoftë ju, qoftë e Fox News. Pa tjetër, është detyrim ndaj qytetarve, kështu që... Po, vetëm se nuk pasiru në gjithë rrethet, që na jemi pasiru në gjithë rrethet në Shqipërisë, ku kishemi ato, ku pasiru kjo aktivitet. Pa tjetër që po, është ka sensibilitet, do më thënë, dhe ka interes, është mjaftë rënsishme, si do mos për kategorinë e minatorve. Njëtën kohë, pas njëtën kohë, do më thënë, të bëmë qatë edhe ati që i rëpë të mundë, të kriministit, dhe gjithë minatorët, me në datët 15, që ose nuk marë një përqike, dhe mbujohen pare kriministrisë. Dhe ati do marë edhe më shumë në timë, sa pa kështimi po me, po edhe pështimi më të mazë, a marë më datët 15 nga në minatorët, dhe të shikoj se qëfarë të shlevizja e së në kërëve. Në guptoj. Falem dhe falem dherit shumë edhe ju, zotri, që na telefonuat. Mi presim telefonat e radhës, alo, mi mëgjes. Mëgjes. Përshëndetje, zotri. Përshëndetje. Një mësus të nga librazh, jemi në. Po. Po jam të problemet e këtyre se e kanë coptu këtë rrugën e mësusë dhe zhi. Jo pagesat e rrugëve, jo vështisia ca i bashkia ca zyra arsimore. Edhe ka 6 muaj që nga janari nuk është marra si leg rrugë dhe vështësie. Ta kosh, tu e më vuca kamikaz të shi që as drejtën ta dhe s'kërkon do të për që ti i kamikaz të banamin. Për nëjë thash të shikosh i dhe këtë problem. Pa tjetër që po. Falenderit, po, më falë. Që nga janari asë një leg rrugë. Po ma ke gjo është stjep njëri vëgjie, do dali, pësi herë të mundet. Pra, është parashikuar që lëvizja me makin nga banesa për në institucionin arsimor është... Shteti ka garantu, po pra, prandaj po them. Një pjesë e rogës. Pra, e merdit pjesë të rogës kur paguashin për para për rrugën, apo jo? Po. Pra, përveç e rogës ishte edhe kostoja e rrugës, që nga janari ka, Nga. Po për ku jeni, do më thënë, keni ngritur si problem, jeni ankuar, jeni? Qa të ankuar, për është këpivu më abeti gjithë e mund. Nësi dje dhe do... Tani, ndjenin tuaj është vetëm për zonën aty ku jeni ju, apo ka edhe më të... Më është gjithë zyra arsimore e librarë. Në kuptoj. Po pa tjetër, do e shojmë, sigurisht që po. Ma ditë falenderoj që na evidentuat. Falenderit dhe të uroj një ditë mbarë, nëse këshin mbaruar, po. Falenderit. Shlaguar, okej, 0-4-2-3-4-4-7-120 është numëri jo fix dhe numëri celular 0-6-9-6-7-10-24, jemi në kanalin 24 në Digitalb dhe po ashtu në 96.7 MHz në radio Ora News në këtë transmitim të drejt për drejt për ditë shumë tashmë për disa vitesh në këtë ekran dhe radio për të qenë sa më pranë qytetarve dhe për të shërbyer si një lloj dritare e hapur për të gjuar problemet e tyre. Një mëgjes telefonata tjetër. Alo, mirë mëgjes. Përshëndetje. Përshëndetje juve. Teshti. Me të më një fjallë në dolit të manë si shpresë, si ma shpresë shkën e lillë një kuin, një knet gëmarin, me besimin më fjallë se do të aerobërin më fjallë për i lakështirë sa dhe ujtit, një pa e shkreti për të funi. Në kështu në njëri shpresë. E njërë ja filloj 1991. Shku me sa të dhe 94 shenë këpat demokraci, që nëfë. Sa është më katë më mja humë zotit, më qëllë. Peshi, do të thamë këta. Ta kam lezuke Biblia, se më fali madhe zot, si jam mënuën se nuk i shtoj, as i hek, as i presje, gjithë s'ka flasë. Një dhe sot, bukullë.
askush nuk vën arn të lhurë të re në petë këtë vjetër, sepse arna e shtrin petëkun dhe grisë të batë mamave. Teshti, do të shkej direkt në vikë vëndë të Shkodër. Ate ku kam lejë jam bëk 42 vjesë. Ku kam levis për i vikut, kam levis për i atje kam shku në Saran me besimin, me qëllim një fjell për jetë matë të ashtu për Kalamajt. Më falë se po për të asmo dhe amalës, zotën. Teshti, po jo për të praktis vikun. Nuk e kam praktis. Teshti, po jetë një fjell qasa, janë jetë ashtë qasa mundi, një luft të papa me. Beton po si kena, nuk ka shanë. Teshti pse zvarita, vetëm vik të marin parasysh, se qa kanë bërë të kanë bërë të ashtë 22 vjetë. Kanë vujt betom, kanë vujt kalet, se bëja ufam edhe këta, më lidhët kësaj. Edhe këta kam lecu diku, kemi i thënë që ka i bëna vetit. Ska me të bërë dobi, kemi u hapë si shkuma detit parasive të mi. Teshti kjo është, për mu i pari unë, si po jetoj këta. Po nësit kuj, nësit atine se të shofin së në bot. Ata shikohet për shofin. Se me po me pa, këthejmë se atë dalon mi fjell arsia, mi fjell nërgjegja, përgjësia, atë dalon në kafin. Teshti, të shkoj dje, në datën 4 më të gabon, përgjësia 4, në Tiranë, jam interesu me të ditën të 3 vjetë se u largova për i vigut se nuk e pash mirë, se vetëm s'ki shumë qëmë rëbë, se fshati do kalablik, do rëbë. Nërsa qyteti do në me qenjë vetë mumë. Gjitë të manë si me qenjë burgë, vetëm bërë si deljarë të livisë, qytetarë, si atë i papunë, si puna eme. Kjo rolin e të burgosmit, vishë në zotit falimin e se livisë, kërë rëfë e qarë. Se një si livisë më kërë qytetë, mes ditë, si ka për skuj, i kanë bërë se sa i zotit më marë hak shtetë të gjitha. E kuptoj. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu edhe ju, një ditë mbarë dhe faleminderit për telefonatën. I presim të radhës, e kemi. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mendimi themelor i imi është për bashkëdijuesit, bashkëfolësit të mësojmë nga kalumja, vështrimin përpara, çdo fshim të na bëhet fshim dhe besoj dhe gjithë atë që është më e mira, dhe në qofë se nuk është shumë e mira, po më e mira, po jo më e keqja. Para 4 ditë shpoli një personalitet gjerman, ai që kur kishtë qëtu në Shqipni, në një të neve psikologi shqiptare, dhe tha Shqip, ju do të pranoheni kur të votoni. Bëni votimet, pastaj do t'ju pranojmë. Kish mashtje. Një fjallë e tili, një personalitetit, një shteti mik, më gëzëj pa masë. Shqyqyr, ishala, për gjemë fundin në kësaj pune, që mos të kalen kohë dhe vite iluzive. Po. Me shteti iluziv, pa besushëm. Bile me vese, me vjedhje, me votë të vjedhun, me akuza njëri tjetëri, ty mnaj dhe populli mbetet gojbyllu dhe nuk din se për qëfar votova edhe si ndoli. Besoj, kjo periudhë duhet të hiqet, edhe kjo do tjetë se ne do t'jemi të denjë, të shkojmë vërtet në Europë, se ne Europian jam, jemi. Okej. Okay. Kese diskutën as kush, as vet Europian, dhe zonja Merkel e ka thënë, shqiptarët Europian jam. Po, s'është nevoja ta thot Merkeli? Po. Dhe qështja tjetër... Geografia është në përcaktuar. ...është fjala e presidentit Trump për marrëdhëniet ekonomike tregtare. Ankohet dhe ndaj organizatave të mëdha që janë për këtë punë ndërkombëtare dhe gjerë në OKB, se Amerikës janë bërë pa drejtësije. A thua nuk është me vlerë dhe për ne që nuk jemi këpushi? Ne, dyrte hapura, korte sa mundim si majmunët personalitetet tarë, gubernatorëve, pasaj banë kom gubernatorë ata, në romi si
ato indianët e kuq për para Kolombit, për para pasqyrës, që e quajtën një mashti të madhe, e ishte një iluzion. Okej. Okay. Pra ne duhet kemi dignitet. Pa tjetër. Duhet kemi shqiptari. Atëherë, kur kemi dignitet shumë, mos të lusim këmë se e meritojmë vetë dhe mjafton që e meritojmë vetë dhe të bërgjim punën tonë. Okej, okay, mirë, të falenderoj, do të mirëpresim tjera telefonata, sepse do të gjojmë më shumë problematika konkrete se sa të përgjishme. Mirëpresim të radhës, alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Juroj punë të mbarë. Falenderit. Së pari, ju falenderoj jashtë zakonisht juve si televizion. Falenderit dhe ju. Që i trajtoni çështet me shumë profesionalizëm. Mbetet problemi mbrëm tek emisioni BUM. Kundërshtoj me forcë zonjën Jonida Baçi, drejtorin e ATP-s. Më kthen një përgjigje me datë 7/5/2018, se bëhet fjalë për prokurat. Prokurën e kanë aty në dosje. Aplikimi i fundit ka qenë punë mujësh përpara. Tani u ngrit ky problem dhe sinqerisht i falenderoj jashtëzakonisht gazetarët e emisionit tuaj. Por nuk është e drejtë kjo që thuhet. Të ngresh çështën e prokurës për truallën që shkolla e baletit, ku prokurën e kanë aty, po e kemi dhe ne originalet, është absurditet. Të lutem zonja Jonida Baçi, mund të triosh një mundësi takimi të konsumojmë bisedën që keni ngritur ju dhe përgjigjen që më keni kthyer. Dhe ndryshe kthehet çështja e tani, prokurës. Më informoni pak, domethënë gazetarët kanë kontaktuar me ju për të ndjekur? U dha për truallën që shkolla e baletit. Po pra, po ju që është detyrim shtetëror. Po pra po, po do më thonë roli juaj cili është në këtë, kemi kontaktuar bashkë se nuk më kujtohet. Unë jam pronare ati, a, okay, po okay. Në 93-shin ka qenë 53 vjeç. Sot është 81 vjeç. Pra gazetarët kanë kontaktuar me ju, po thonë. Asnjë cent nga atë po ja. E kuptoj. Nuk kemi marrë, por nuk është e drejtë kjo. Nuk është e drejtë. Tani, prandaj mora, po, po, dhe më nëfmoj kjo, përgjigja që unë kam në dorë tani. I bëjthirje zonë Jonida, të më kryojnë mund si takimi. Ose të shprehem edhe këshu. Shpresa jo në fundit mbetën vetën për zotë kryeministër. Ta marë, unë do të shkruaj sot në portal. E kuptoj. Shumë falem dhejnë. Falem dhejnë shumë dhe uzojnë, të rojnë një ditë në bashkë. Shpresoj që problematika që keni të zidet, pa diskutim edhe me bashkëpunimi dhe më bështetjen tonë. Falem dhejnë dhe njërë, mi presim telefonuosin e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Jam një qytetar nga Tirana. Po. Një punojës si policisë private. Pagat e ulta as një ditë pushimi. Urdha? Pagat e ulta as një ditë pushimi, këtë do më thuash? Jo, okay. Nuk ka lidhje me të, ose nuk ka lidhje për të kualifikimin. Ose përveç kësaj. Se dhe këto qëndrojnë, ëh? Me të kualifikimin e licencimeve. Po, po, e di që nuk e di sa duhet paguani ju për atë. Unë e di që është 250.000 lekë. Po, pra. Unë kam 16 vjet që punoj në polici private. Dhe nuk e di çka kualifikimi tjetër duan ata nga unë. Po. Unë e kom dëgjuar dhe herë tjera që në kanë marrë qytetarë të tjerë në lidhe me këtë shqetësim. Po, e vërtet është. Por një përgjigje se kom dëgjuar, që jam në të si regullë emisionit, por një përgjigje s'kemi marrë dhe më thonë, qëfar është bërë, është bërë e kontakt me ministrin atë si qysh, unë jam i gachëm dhe më thonë, të takohem, të lej telefonin, të takohemi, të bisedojmë, nuk ka problem për kualifikimet, kualifikimet të bëhen, kupton, po, po, po. Të gjithë që pagesë mave. Kur ne 300.000 lekë kemi rrogë gjithë, të vjetra flasë gjithonë. Po, po, normal. Nuk e di. Lejmë këta mëse në i to lejet pa drejt rrogë, e ku ti unë se fashë, mi fjallë, të janë... është du në kohë. Po, të pakë të këj kolegi kemi me 250.000 lekë. Ne kemi rrogë 300.000 lekë në muaj, dhe të paguim cash 250.000 lekë, i thonë 3.000 mujë pa bukë. Që majmë familjet më këtë punë. E kuptoj. Pa tjetër do ndjekim me seriozitet. Nuk e di. Po pa tjetër. Mund të lejë telefonin, të lejë... Po, mund të lejë tek vajza e regjisë. Mund të marrë që dhe aty së shumë të parë. Ok, mirë, më thuaj, pa problem. Po. 069. Po. 28. Po. 88. Po. 670. 670, po. Ok, të falenderoj shumë, falenderoj dhe ju. Reklama, s'keni sot? Ok, publicitet, këthejemi pas pak. Themi sërish, jemi drejt për së drejti në këtë transmitim në Radio Televizionin Ora News, drejt për drejt me programin Ora Juaj. Edhe për ditën e sot më shtajnë data 5 korik 2018, ora 7.2 minuta, do qëndrojmë së bashku edhe për rreth 55 minuta në komunikim
në lidhje të drejtë për drejtë me qytetarët në dy numrat tan kontaktit 04-23-44-720 dhe 069-670-2024 dy numrat e telefonit të cilët shërbejnë për të diskutuar me ne për të bërë pjesë e këtij programi. Kemi telefonat? Alo, po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje zotëri. Na, Lodi. Po. Tash problemi që nëse unë kam marrë nga dyja. Po. E jam nga Vlora. Po. Kam cënur për në Trashovic. Më mori dhe ajo gazetarja dhe s'ka ardhur. Po vete një muaj kjo punë. Qa problemi, ma thuaj pak? Për problemin e tokës që nuk kanë, nuk në bëjmë hipotekat. Sepse se është bërë azhonimi. E para. Po. E dyta, për zhavorin që umorë në lumë dhe tashi, po mbarojnë ata dhe neve e kemi të humbur se tokat shkua në lumë gjitha. Qa ju tha gazetarja, zotëri? Gazetarja tha Dovi dhe Serdi. Kur ju kanë kontaktuar? Po më vjen keq, kemi bisetuar bashk para 3 javësh. Ose po, nuk po e vën dyshim, nuk po them që jo. Dhe, si është po pyes? Më kuptosh, ajo më mori mbas 2 ditësh dhe më tha do vit e javën tjetër. As javën tjetër, kam marrë dhe atë shoqen tuaj një të diel. Ka shoqen. Dhe vjen puna tash që nuk po bëhet asgjë. U thash dhe për ata të ambientit ti marrësh të shikojnë se çfarë është bërë në Trashovic. Cila gazetari ju ka marrë telefon apo nuk e dini? Urdo? Kush gazetari ju ka marrë telefon apo nuk e dini? Po, se kota dio një në ato fëmra tje dhe më morin telefon. Fëmra. Që më bizetuam bashkë. Po, pa problem. Më po pyes që ta didhet i them pas emisionit, se s'ka lidi. Ja, po më dakord. Okej. Dhe ta thash që ka mundësi dhe ata të ambientit ti marrë atë ministra qarës aji, të vitë shikoj qarë po bëhet aty, po qkule kodra e tërë, malje e tërë në përgurore, si po tale njërzit. Dhe është një gjë që të qkule dhe varret ata si kanë zënur. E kuptoj. E ashu, fshati i gjithë po pret, më kuptosh, pa tjetër. Që të vi gazetarja, ta shikoj, që se sëndroj këto, do përgjigjemi ne. Pa tjetër që po, do kontaktoj me kolegen pas emisionit dhe shpresojmë që të bëjmë diçka. Në rregull, numri ti me kini. Po, pa tjetër, për derisa ju ka marrë telefon, kështu që, të falenderoj shumë për telefonatën dhe të uroj gjithë mirat, ditë të mbarë. Telefonuesi i radhës, për shneti. Alo. Ule pak zërin televizorit, ose largohu nga televizorit, lutem. Mirëmëngjes, Klodi. Po, mirëmëngjes. Ule pak zërin e televizorit se dëgjohet. Okej, tani po. E kam ulgaret. Po. Unë jam duke edhe, jam duke utorë. Aj, jeni me radio, po. Po. Mi po pa përshybje diçka. Po. Qara është e nga Roskoveci, ditë për ditë në mision. Njerëzit me qane, halë, e zane pa leksione, e para. Ja, po thuaj Danielës. Ja, e dyta. Sa në kohët ke Vlora ma shumë mërlaj, deputetin kanë kryminisin. Që të ngonë? Ata qonë për një greve. Qonë të gëtë drejtë dhe veta. Që nga për një po kjoti? Ata për të mblora tërë ditën. Po, bra. Vetëm emisioni jo të pesh për mblore vështë. Së vla qonë. Burë më të forte, burë më të mirë, si të pas. Se kjo e dira, ma që ka gjithë alkohol për te, kjo pa jetë për para. Po, bra. Apo sa kështu? Jo, shumë janë telefonata nga Vlora, njërë janë rekord. Do më thënë, një mitë, po... Një gazetarë si njëri, po... Këto për të Vlora, njërë që kanë halë, kanë problema dhe për leksione. Dalin e tje për para në shesh. Po pra, e, tamam. A ju shko shpesh në Vlorë. I diram si lukë të gjithë spyrdas njëri. Bravo i gjithë, këto për shkële lamatisin gëtë të për ditë tjera. A, si gjithë. A ti zonë pas a qenë burri forë dhe të takzoj të dyrën. Ti e guptoj. Pa, mirë, të falendore të uroj udhëtim të mbarë. Falendere, gjithë mirat, shëndet e respekte, mi presim telefonuesin e radhës, kemi, po alo, mi mgjes. Alo, mi mgjes. Mi mgjes, zonjë. Dhe sa të flasë të ishi për këto deputetet tonë. Po, nga telefononi, u zonjë. Dhe flasëm për Tiranët. Po, më falë, se nuk e dija. Jo, s'ke faj. Okej. Okay. Se nuk u përzëndova vetë. Pa problem. Dhe që nuk i kena po që ditën që janë votua të deputet, dhe më sot. Asë nuk shofim deputet, asë nuk shofim kryetar bashkijet, asë nuk shofim asë një gjongë të dë njën vetëm se si ka thonë rejtë. Na gjeni bilë, krejtë e në lagë një shi bilëve.
Pa e ditë se kush është më në këtë dynja. Këta kapën si qëtë në parlament. Ja sot kanë parlamentin. Po që bojnë për ne? Shkojnë e kapën për teatrin. Po teatrin do të... Gjovë sa të e shofin që nuk du me prish, dhe më sa prishin. Po të merën dhe për punë të tjera, mërë, të ka prak punë tjera, sa të done. Se dhe ne imin kumra me së me prish atë teatr. Sepse atë të banë kula tjera, si mas tanjet njerëzë, se ne s'na ka pyt kush, asë të prishin, asë të bëjnë. Nëse, si do si qofë puna, ne votojmë për këta votojmë për vete. Te, në fund të fundit. Me këtë punë. Po, pra. Një tjetër dhe sa të temë plodi që... Po, zënjë. Kam një gjumë rante stopi, që është jekëshin tana të tendra për qënë e nda sakë që rinë rrugëve. Po që është tana i tender mërë? Që është tana jo godin që ishte ba e ishte një sketerë aty në atë vend mërë? Ku zotin do tjetë ba i ajtë vend aty? Dhe për vit për vit të ushtu. Po si ka mundësi për një qënë tjepen 50.000 lekë me i vuj një matrikë në veshë? Po të sjabonin e ato i ngërëshin. Ku shkojnë ato lekë, gjithë ato lekë që i kanë banë, hargju për të gjana, bashkia a jonë. Apo taksa të onë shkretat, që edhe unë që jam pensionistë, me heshi një përshinje të ati pensionit. Ne kuptoj. Po më bashkisht ju tjerve që të shkret, po paguni, e po leni postat për këtë punë. E nësë përshovim ati gjatë drejt në vendin tonë, ma. Edhe ai që sa që... I lumë të diramë që po banë, i lumë sa, sepse a i ashtë puna në verit. Na gjithë me grusht, ashtë vitë halot, ka përshmet me grusht. Në guptaj. Mi putë gjithë në një fesë, një livë kokën. Oke. Okay. Tu vijet të kishtë editorë. Jebë gjithë atë alik përshend, e si janë da një fukaraje. Ma shumë po bëjnë televizore, se sa po bëjnë shpo ma shteti për njëzit që janë nevoj. Tup, okay. Faleminderit. Mirë, faleminderit shumë domun për telefonatën. Mirë të gjofshim. Mirë presim të radhës. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Atëherë, në gjithë Evropën shqiptarët pothuajse kanë lëvizur pjesa më e madhe apo kanë njerëz në Evropë. Ose shikojnë dokumentarët që ndërtesat historike të çdo shteti Evropës apo në botë i mbajnë si sytë e ballit. Kurse në Shqipëri do të prishet ndërtesa që është kultura e kombit, që është teatri me fjalë. Kto ndodhi vetëm në Shqipëri, Al Caponia atë vendim e ka marrë në zyrat e Kolumbisë. Duan apo zduan popullin shqiptar. Sot do bëjmë protest, ai e ka marrë vendimin, ai do ta prishi. Se tani si sot do ndërtoj një ndërtesë trekaçe, kur në qendër Tiranë ndërtohet 3 milion euro, ai thot 200 milion euro. 177 milion euro do patjetër do futen në xhep. Sikur se futen lekë bulevardit të ri, sikur se futen lekë të parkingut, e shumë të tjera me projekte që sot ai që ka bërë që ka bërë me gjallë ka futur lekë në xhep. Këta janë më se sigur që janë grupi Gambini dhe Godi, nuk kanë mendim tjetër, nuk kanë ndryshim tjetër të këto gjera. Edhe për Gardizi, lajmi parë që doli me tre plumba në kokë dhe me automatik. Nese, mosë, do më thënë, dëgjo, të pakten që, për lajmi të tjela, do më thënë, sepse ka familjarë, ka më mirë mos merem i nese, edhe për ta është të rëndë, e kupton? Jo, këshill shumë miqësore, shumë dashamirëse. E kuptoj dhe unë shumë i situatën, por edhe kjo pjesë e situatës që mos ikin njërë, mos fundas njërë dhe njërë pa fajshëm. Të meren organet kompetente. Organet kompetente janë të grupit Al Capones, kështu që çfarë thot Al Caponia do të bëhet atje. Al Capone Rama jep vendime nga zyrat e Kolumbisë. Kjo është më së sigurt. Kështu që çdo gjë që të themi tani, vendimet i ka marrë edhe për sot, edhe në parlament e ditë çfarë do të bëhet votim atje. Ja kuptoj. Të falenderoj mirë të gjofshim. I presim telefonuesin e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Problemi im është për Kembin, dy probleme, do ngre edhe për strehimin, ka patosi. Po. Po tentoj për 20 vjet të rresh për të marr Kembin, rreth i fjerit e jet. Kemi që të takon. E pror jam sërollatur 20 vjet të rresh, të radhë me fundit me një po bëja së dy javë që e mora të merje një përgjigje pozitive, prapo që e negative, thënja e prorit. Edhe aty nuk t'i japin dhe përgjigje tani, se jep një përgjigje në vend që mund t'i... Për çfarë kembi, do më thëmë, nga se vuan ju, për çfarë kembi? Probleme në osteoporoza nga kemët që jam e pateris, ke si do t'... Me kuptoj. Po, për 20 vjetë unë nuk kam pas të ardhë. Po çfarë ju thonë, do më thonë, kur ja u refuzon që t'i japin kembin, çfarë ju thonë? Që pse nuk e përfiton? Nuk japin një përgjigje, të pak, si të thonë, vetëm për pun të letë shkruet atje që virë në bashki, ku do të qojmë në ty? Për tëtë ku do më qoj me patetit, pa, pa, ku mund t'i kisë, si do një sot rrugë, që nuk kam ku e gjej këtë të drejtë.
para dy javë ishte e fundit kishte shpresë të madhe. Se më tha Vjosa ata, nuk keni ata kjo që të takon, të takon. Keni kontaktuar herë të kaluara me o zonj? Keni kontaktuar herë të kaluara me ne apo kjo është herë e parë për këtë problem? Jo, është herë e parë. Okej, po, më thuaj. Po. Më tha do e marrësh përgjigjen. Kjo që takon nuk ta ha njëri hakun tha. Kjo që takon takon me një shpresë të madhe që unë të merja. Se nuk kam të marr i dashur njëri, jemi të dy invalidë. Edhe burri, ati si dalin për pa pesë. Nuk më dalin të marr ilaçet që të qëndrojnë këmbë. E kuptoj, kuptoj. Erdha me një shpresë që do e merja tek këmbë proktorat me këto fjalë që tha. Prapu kthye përgjigja jo. Nuk japi një përgjigje të pak, do të vë një protezë, do të vëm që edhe unë të kërkoj një punë ose të. Po, ti është në kushtet. Nuk japi asnjë shpresë, nuk të thon as nuk të takon. E kuptoj. Dhe pse, më thon pse, edhe nëse s'm takon, më thoni pse, nuk ka marr kurrë. E kuptoj. Mirë. Për strehimin. Pas strehimin po bëj 25 vjet në një kopës të një institucioni. Dëgjoj, që edhe ju mos lodheni, që edhe ne mos e zgjasim, lini numër telefoni tek vajza regjis dhe t'ju kontaktojmë pas emisionit me gazetarët. Po, ta mbaroje për të. Po, vetëm shkurtimisht, lutem sepse jemi thuajse në fund. Falenderoje që po, s'ka problem, nuk ka problem, falem, më thuaj problemin. Po, strehimin. Po bëj 25 vjet janë vendosur, jo se ka vendosur bashkia, po ngjela në rrugë. Po. Po foto me një institucion të dy, burrë grua. Është në funksion kjo godin kopshti. Vemi shpesh herë në bashki. Para 5 vitesh na është vend statusi si pas tre. E kemi marrë të statusi me një shpresë që do fitoj një strehim kur të bëhen në rrethin e patosit, se nuk bëhet asnjë gjë. Po. Njerëzit duan të dëgjojnë kur marrin këngëtar, kush e di sa vlerë hidhet, njerëzit duan këtu kur bën rrugët të takën nga që syri, jo për njerëzit në nevojë. Kemi gjithë një sa herë bëmë herë na pret, herë na pret, që do rrish në kem 4 orë dhe në fund po do iki se më doli një punë. Janë gjëra të pa se këto nuk i mund të japi urdhë Zoti Edi Rama, po. Qartë, okay. I zbatojnë të veglit e rreteve. Mirë zonj. Të lutem, sepse jemi kemi pak minuta në dispozicion. Ka shumë mundësia, po pra. Mundësia për strehim, pavarësisht u bën një godinë. Po jo nuk e po jo s'ka gjë se duhet. Ku të jem të drejtën, ku të plasë. Mhm. Ja me pas gjithunjet në asnjë drejtë. Pa punë, pa fëmijë, pa punë. Mirë zonj, do t'ju kontaktojmë ne pas emisionit me gazetarët tanë, vetëm na lini numër telefoni tek vajza regjis, mos e mbyll telefonin derisa t'ju marr edhe numrin tuaj kontaktit. Ju përshëndes dhe uroj një ditë mbarë, shpresoj që të zgjidhen problematikat tuaja dhe të gjithçka të shkojë më së miri. Do të mirpresim telefonata të tjera në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Këto janë dy numrat tanë kontaktit. Ora 7:15 minuta. Kemi kohë më pak se diku rreth 10 minutat, mi presim telefonatat e fundit për ditën e sotme, është e njëjtë data 5 korrik 2018, ne vijojmë qëndrojmë drejt për së drejti, ashtu si çdo ditë nga ora 6 deri në orën 8, në këtë transmitim të drejt për drejt nga hëna në të shtunë, këtu në radio televizionin Ora News. Telefonata, mirë mëgjes. Alo. Mirë mëgjes, Klavi. Mirë mëgjes. Dorojë për emision. Falim derit. Kam folë dhe herë tjetër e në Teresa. E dytë këtu. Bab Tereza. Nën Tereza. Bab Tereza. Okay. Inshallah pa që jetë me gjatë të roje i bjallë sa malet. Falenderit, falenderit shumë. Pa, problemet e këti pople shopë që nuk kanë maru e në asë kanë për maru dhe këtë maru i këtë poplë fare. I e në radhë parë, pika parë, uroj që sot në orë 11:05 të ketë një tërmet në parlament. Jo sa i djeshmi, po edhe tre herë sa i djeshmi. Që të shpëtoj këj popël, se nuk shpëton do të dënyshë këj popël, po nuk rajtë tërmeti fort atë në parlament. Ne e fundosë parlamentin poshtë kretë. Ju ka desha të bëj një pytje, nuk e ku t'jam bëjsh për të shinde për i halën drejtov me ty. Ti ke ngell nona, ti ke ngell baba. Pa merak, më thuaj. Ne jemi pensionistë. Po. I kam përfitu të gjyqet gjitha. Edhe më ka një kërë gjukata administrative që është e shkallës dytë. Po. Vetëm për formalitet është sështë asë i gjotje dhe është e kopsit me dashja. Lëgërit e pensionit dhe bëgë gabim. I pone me gjyqi, fitove me gjyqi gjitha. Të shi, më ka kundështu e juristja e sigurimin për shëqërore, se dolën pare me i fjallë shkurt, mua beti. Po.
Pa unë nuk kam pare, se unë 9.000 lekë më kanë qitë pensionin, më kanë bëllë logaritë më në me 238 vjetë punë, nuk e kuptoj këtë punë, pa. Dhe që të bëjë pyqe kur dhe fillojnë punë të gjukatët, ma. Do më thonë, do mbaroj gjithë procesi vetingut, pastaj do bëhen emërimet e reja. O, Klodi, vetingu është kota, Klodi, nuk është vetingu që kërko popullit. Nese, unë nuk përgjigja për pyetjen e parë. Ky veting është vetëm për të pashtrua ta njëri tjetrin, për të rregullu letrat që t'jenë të mbrojtur për veten e vet, për pasurinë e vet, për përfitimet e veta. Nuk është për këtë popull ky veting. Vetingu është kot. Jo më lajë se sa gjovat e vetingun e përgjithshme. Na u verifikuan ja, na u gjeta ja. A di se sa Sa pa drejqina ka bëja? Ma nuk ka këtu, për ne themu, nuk është vetim për poplin. Okay. Kjo është vetëm për ta vënu poplin, për ta mërzit poplin, për ta shmen poplin. Ishtë një dore o parlamentar, u fundosë zotit sot, që është dita e të kini parlamentit sot, ju fundosë zotit gjithë ju qopë në poplin. Sa me zemre ke thonë. Të falenderoj për telefonatën, gjithë mirë, dhe të uroj një ditë mbarë. Në presim të radhës kemi. Po. Mirë mëngjesi, zotria. Mirë mëngjes. Si kaloni nga shtëpia? Jam kënaqur, kam nga zona ime. Bashkia Prenslas. Po, përshëndetje, po kush jeni ju? Apo nuk njihet, nuk prezantohet. Ta them emrin, s'ka rëndsi. Ta bashkim, ne jam nga ata ishë minatorët. Ti protestojnë me shumë për këtë statusit të minatorit. Po, patët një takim, a protest, qëfar patët dje? Po, patët një takim dje dhe në Prenjas, si në gjithë Shqipërinë. Mi po kisha një vrejte të vogël ose të madhë, si doni ta kjole ju e. Si ta keni ju, s'ka përbërë. Jo kej pas një gazetar në asni kanal shqiptar, pa pasion dhe pak mi qarë gjendin. Për ku e keni fjallin? Për ato protestat e ditës vjekët. Po jo, do më thëmë, po ta kishë gjuar nga fillimi emisionin tonë të sotëm, morin qytetar dhe tha që ne, do më thënë Ora News dhe një kanal tjetër që kishim drejt për së drejti dje protestën gjatë gjithë kohës. Po unë kam qenë vetë prezent bile se kam folur të para në mikrofon. Po pra, do më thënë, unë nuk e di kush ka folur, por ne kemi transmituar drejt për drejt dje protestën. Dhe unë kam qenë studio, kështu që nuk... Nuk e di, me gjatë. Po ju s'keni si da dini sepse ju keni qenë protest. Po pra, i sa në për nëzgjide për neve, po që është kjo malkim për neve, që është kjo malkim për neve. Shpresojmë. E me lënë gjakon mërë, gjina mërë, ke majtë popin me bukë mërë, ke majtë gjithë Shqipin me bukë mërë, që ndonë të shurë, kja është edhe turp i botës. Si ne këtu në Prenjas, në gjithë Shqipin e shenjet a punë mërë. Shumë të drejtë keni. Nuk bëmë vakim mërë asë në qëtetë botës, nuk bëmë vakim, nuk lasë shumë mërë. Edhe Kosova që nuk është bërë shtetë akoma, që nuk është njojtër për shtetë, ka një pension 5-600 euro të pakë, zë unë kam qenë Kosovë, kam punuar. Po. Edhe kam punuar në mënyrë të jashtë ligjshme, se me pension 14.000 leka, nuk ke mundësi të bësh asnjë lloj veprimi. Asnjë veprimi. Po, po, po. Për buksat, shjeto buksat për qend, ta them kështu, nuk merr dot. Jo të gjëra tjera. E qartë. Mirë, falenderoj. Falenderoj edhe unë për telefonatën, të uroj. Falenderoj kolegëve tuaj. Faleminderit. Kanalin nderuar jeni. T'fala patriotëve. Gjithë mirat. Ndalemi telefonata e radhës, po alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Klodian. Përshëndetje, zotri. Kisha diçka në lidhje me një opinion që dha një ish-pronar, aty, për masën e dëmë sublimit, edhe për versioni që ngriti Bashkimi Evropian, kryesisht Romana Vlautin dhe grupi të kërësit para disa ditësh, e stacioni juaj. Po. Me të vërtet kështu ka ndodhur, edhe që nga vitet 92-93 Klodian, për kompensimin dhe vlerësimin e shpenzimeve të ish-pronarëve të provat të sekuestruar nga regjimi komunisti Katovit Hoxha. Po fatkesish një pjesë mbeti jashtë, të pak të ishin ata individ si që kam theksuar dhe hetë të tjera që përfituan, të me thënë, ishin vetëm funksionarët. Pa e kuptoj. Me drejtë zotëria e ngriti, të shi, zonja Lautinga është në prag të largimit, sepse përfundon mandatin e saja. Nuk e di se që mesaj do t'i përcjell pas rendet së saj, të shi, që e zëvënson këto ditë, në lidhje me këto tematika. Po. E dyta, për të vdekujt në përhetusira, është pika e dytë kjo, të lutem. Po, vazhdo.
që ende rrojnë edhe një pjesë nuk kanë lënë trashëgimtar. Pa dje kam qenë Ministrinë e Drejtësisë dhe kam debatuar me një Alfred Puka, koordinator i Ministrisë Drejtësisë për çështjet e përndjekura politikë. Nuk e kuptova atë vallë koordinatori, sepse i ra shumë tekët atyre tematikave që unë ngrita. Kontakt me Ministrën e Drejtësisë nuk kam marrë ende. U të kemë kontakte, do t'i bëjmë publike më pjata këto. Po nuk më sqaroj këtë koordinator në lidhje me deket në Hetusira, apo në Bugje, apo në internime në radhë. Po. Kategoria e internim dëbimeve, internim brenda tele me gjemba. Qeveria, unë nuk e di, pa e diskuton grupi interese, komisioni ligjeve, parlamenti shqiptar. Se nuk e diskuton këtë loj kategorie? Sepse për gjatë kohës viteve 26, 25, 50, 56, kjo lloj kategorie ka marrë pjesë në shumë procese pune, në pista avioni, në ndërtime objektes, në hapje kanales, në tharje kërnetas. Nuk e di pse në futet kjo lloj kategorie, kjo e kësaj natyre quhet, bile burgimi po, drejt për drejt. Falenderoj karaj këto kisha për sot. Edhe më falenderoj shumë. Në ditët ndihim. Falenderoj për telefonatën, ditë mbarë, mi presim telefonuesin e radhës në vetëm pak sekonda, në fakt kemi minutat e fundit, ndiku rreth 4 apo 5 minutat fundit në këtë komunikim drejt për drejt me qytetarët në hapësirën dedikuar në telefonatave me ta në dy numra 04-234-4720 në 069-670-24. Kemi drejt për drejt edhe ditë në sotme me telefonatat cilët kanë qenë shumët nga qytetet e zonat ndryshme të vendit, problematikat po ashtu kanë qenë të ndryshme, por nuk kanë munguar edhe çështjet me konotacion dhe karakter politik, ditën e sot, kështu që jo pa edhe shumë të drejtë. Ne jemi gjithashtu edhe në rrjetet sociale, por gjithsesi dy numrat tanë kontaktit mbeten mënyra më e mirë për të shprehur opinionet, shqetësimet dhe problematikat që keni në përditshmërinë tuaj, që pa diskutim dëshironi të ndani edhe me ne në programin Ora Juaj që vjen çdo ditë nga hëna në të shtunë nga ora 6 deri në orën 8, përveç të shtunës tashmë dini jemi 6:30 deri në orën 8:40. Kujtojmë edhe ku mund na shikoni kanalin 44 në digital dhe Radio Ora News 96.7 MHz, janë këto pra edhe dy mundësitë që mund të ndiqni këtë program prej vitesh tashmë në tregun mediatik e këtu në radio televizionin Ora News. Okej. Okay. Telefonata e radhës e kemi? Po, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, ndjojmë aty që e në kohën që dhe mos më në aport e ku të ditë masës gjithë. Nuk përment njëri, do të edhe ashtu se edhe anë i të toket, në ishë kooperativisë të. E tha marri 120.000 lekë, nuk më dalin. Kurse një kooperativisë, në Shqipaf për punë, marrë në 9.000 lek, ose 9.000 lek, 9.8 a kanë ata maksimale si kanë pasë të pasë. Por të nga të vështërësi të punës, nuk duhet i përmenu, se nuk i zgjivë asë kushë ato gjithësisë o përmenu, se për të nga të vështërësisë, o, kanë vujt, kooperativistët, për të ka vujt njëri tjetër ma shumë, a minatori, unë kanë pasë i mikë, minator, në të 14.000 lek të vjetra, në mojt, alësa mërë të një kooperativiste, gruhet për një vit një kooperativ, edhe anë të bukëmitrës, fratë gjithësësi. Nuk mundet, unë kam kërku edhe, se kërkova unë nuk u baku që ditë, kam përfëm që të bërë të organizohet, një panelat të diskutohet, përse nuk fehet koka na ishë kooperativistët, ishë të ta kooperativistët, vojëvena i sot të këtë bëva, me përshkatrojnë pyje, gjëmë po i bëjnë gjithë shumë, ullin e ullin e dhe bëjnë prënarë, po kam halit, nuk bëhet, nuk del asë një në politikane gjithësi, marrë në të votët e ne nuk dukën si që thaj me para aty që ha vetëm për votët bimë. Nëm të organizohet një panel, diskutohet dhe jetë kusë, qysh kanë qenë, qysh kanë jetu kooperativistët, 90%, se 90% mund kishë mundësi që ta shioshin mirë atë sistem. Ja, kuptoj, pa tjetër që po. Okej, okay, mirë se përzemi në fund, nuk e di nëse do kemi kohë për telefonus. Kur e ikim? Okej. Falenderoj ti, sëmë gjohë vëherë. Okej, mirë të falenderoj shumë, ne kemi mbritur në fund të kësaj hapsire dedikuar telefonatave me qytetarët, kemi qëndruar për më shumë se 60 minuta
në komunikimin e drejtë për drejtë në dy numrat tanë të telefonit. Do të rikthehemi sërish nëse pa diskutim me telefonatat, ndërsa bashkë do të kthehemi vetëm pas pak me pasqyrën e shtypit, pas një hapësire fare të shkurtër publicitare, qëndroni me ne, vim pas pak. Kthyer sërish në studio në transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e fundit programit Ora Juaj edhe për ditën e sotme, ku ashtu siç do ditë do të ndalemi shkurtimisht tek titujt kryesor të gazeteve që kanë mbërritur në redaksin ton në për herë të dytë tashmë për të pasur mundësi të përditur mundësi atyre që nuk na kanë ndjekur në orën 6 për të njohur me titujt e të përditshmeve që kanë mbërritur në redaksin ton. Ndalemi fillimisht te gazeta Koha Jon, argumenti kryesor për sot, dje tërmet në Tiranë, sot tërmet në kuvend, Lurzim Basha dhe Monika Kuremadhi deklarojnë se nuk do të lejojnë miratimin e ligjit, pasi në të kundërt, tërmeti opozitar do të rëzoj godinën e kryeministrisë dhe krejt kullat e biznesit të oligarkëve të Tiranës. PS do të votojë në kuvend ligjin për shembjen e teatrit kombëtar, artistët dhe opozita paralajmërojnë reagim të fortë dhe përplasje para parlamentit dhe brenda sallës. Në faqen 3 lexoni plot të shkrim. Kryetari i Partisë Demokratike, Lurzim Basha, do e mbrojmë teatrin kombëtar me trupat tanë. Monika Kryemadhi, as një hap prapa të mbrojmë teatrin nga hajdutët e qeverisë. Shkrimi lexohet në faqen 2. Situata, panik dhe dëme materiale, 20 tërmete të rëndisin Shqipëri në faqen 10 dhe 11. Analizë nga Zef Bushati, ambasadorët duhet të ishin treguar më serios. Ministri i Mjedisit, Blendi Klosi, ndalohet me ligj riciklimi dhe përdorimi i qeseve plastike në faqen 9. Kreu i PD-s Shpëtimi Drizi, Mesazh Ramës, ndo përgjigjesh nëse bën pazar për çamërinë në faqen 5. Pavarësia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, presidenti Ilir Meta uron Donald Trump, shkrim që lexoni në faqen 24. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Koha Jon, zhvendosemi tek përditshmja gazeta shqiptare. Universitetet, ministria ja datat e konkurseve. Udhëzimi, kriteret e aplikimit për maturantët, procedurat që do të ndiqen pranimin në institucionet e arsimit lartë, publikohen datat për degët me testim në 10 gusht, afishohen emrat aplikantëve si bëhet regjistrimi. Kryeshkrimin e lexoni në faqen 11. Zhbllokohet tenderi, ja kush merr patentën e re, lejet e drejtimit janë gati, emrat e shoferve në 12 qargjet e vendit, drejtoria rrugëve publikon listën e personave që marrin kartonin. Në faqen 12 dhe 15 e lexoni këtë shkrim. 140 godina nga tërmetet, 140 goditje nga tërmetet, harta e dëmeve në të gjithë vendin, çahen çatit dhe krisen muret në tre qarqe, më i forti 5.2 balle epiqendra në Hamallaj, sizmologu, si të mbroheni, po u përsëritën në faqen 9. Opinioni ditës nga Fatos Çoçolia kanë gojë 3.4 milion eurot në faqen 20. Por në rubrikën opinioni të ditës nga Andi Mustafaj, nevoja për indikatorët e performancës në Partinë Demokratike në faqen 21. Flasin fqinjët, hap gazin dhe i vëflakën shtëpis, çifti ndron jetë në dyshim depresioni në faqen 2. Vota e migrantëve, vendimi shqiptarët jashtë vendit duhet të deklarojnë adresën ku jetojnë në faqen 3. Sejko i Bankës së Shqipërisë në sistem qarkullon valutë në vlerën e 4 miliard eurove në faqen 8. Vendimi atentati i pretenduar, gjykata shpall pa faj të ndoshi në faqen 6. Tension në protest, Basha teatrin e mbroj me trupat tanë, artistët mos e politizoni, shkrim për mbyllës që lexoni në faqen 18. Ishin këto titujt e gazetës shqiptare, ndërkohë ne zhvendosemi tek e përditshmja Shekulli. Shkrimi kryesor tek kjo gazetë, sizmologu njëherë në 15 vjet ka një tërmet të tillë, ja pse ndodh, dëmet në qytetet e Tiranës dhe Durrësit nga tërmeti i 6 ball, profesor Dëfrim Shkupi shpjegon shkaqjet e tërmetit, lëkundjet do të vijojnë. Koço Kokdhima, jam bashkë me ju për teatrin, për Republikën, kreu i partisë Zgjedhja deklaron para artistëve se ata që duan të shembin teatrin janë armiqtë të lirisë, të marrin përgjegjësitë. Unë besoj se kjo luftë do të sjellë fundin e politikës së vjetër, shkrimi lexohet i plot.
në faqen 4 dhe 5 të shekullit për sot. Pastrim parash, gjykata i sekuestron 1.5 milion euro italianit në faqen 18. Letra e sotme nga Duro Mustafaj, Trump dekoron nxënësin me origjinë nga Vlora në faqen 8. Kenseiko ra euro, guvernatori do të blejmë sërish valut në faqen 19. Reforma zgjedhore, dy negociatorët e PS-PD bisedojnë vesh në vesh, Tryeza OSB-s, bashkëkryetaret e komisionit, Oel Bylukbashi dhe Bledi Çuçin nuk replikojnë asnjëherë në faqen 10 dhe 11. Rusi 2018 Mbappe, Neymar, Cavani në 11 shën më të mirë në faqen 12 dhe 13. Të tjera shkrime keni mundësi të lexoni. Minatorët protestojnë, do të hymë në grevurie në Kukës, Durrës dhe Korçë, protesta para prefekturave për statusin e minatorit paralajmërohet për shkallëzim në faqen 2 e lexoni të plot. Në shkrimi për mbyllës për sot, Elbasan vdesin në vetmi, në dy të moshuar dy shohet se çifti u vetflijua në faqen 17. Eci me temën, shkrimi kryesor për sot, po u prish teatri kombëtar, do kaloni mbi trupat tan, Luli dhe Koço shpallin luftën e madhe në faqen 4 dhe 5. Si zbelogu i njohur të regon situatën në tërmeteve në Shqipëri, ja zonat më të rezikuara dhe disa këshilla për të mbrojtur në faqen 10 dhe 11. Kompania Fantazme Italianve hetohet për pastrim parash në Shqipëri, transferoi miliona euro drejt Italisë, Hong Kongut dhe Kinës, shkrimi lexohet në faqen 6. Skema mashtruese përfshin Shqipërinë, kujdes me telefonatat nga numra me prefiks të çuditshëm në faqen 11. Gafa e rënd e Markovicit në Shkodër dhe e vërteta e minoritetit Malazez në faqen 67. Problemet e vogla me deklarimet nuk rrezikojnë karrierën e gjyqtares Brati në faqen 6. Për teatrin rreth tërmetit në faqen 8 nga Mirobaze. Artura Jazi vje me shkrimin kur do të hap po do negociatat me bazën e partisë në faqen 8. Gafa e Bashës me Salvinin dhe Angthi Ramës për ndryshimin italian në faqen 9 nga Andi Bushati. Rama e mendon Stambollin si që mendon të Enver Hoxha Pekinin dhe Berisha me gruan e Metës i kanë shpresat tek ai në faqen 9 nga Spartak Gjela. Ishin këto pra titujt e kësajt përdiqme, në ndërkohë do zhvendosemi të Gazeta Mapo, Italiani në akuz, skema si pastroheshin 1.5 milion euro në Tiranë. Stefano Lorenzi kishte krijuar një shoqëri në vendin tonë me objekt veprimtarie në fushën e tregtisë ndërkombëtare, ky shtetas me precedent të ndryshëm penal në Itali për deklarata mashtruese dhe krime në fushën e tatimeve, ka përfituar për një periudhë të shkurtër kohore sasi të konsiderueshme në euro nga shoqëritë të huaja e një pjesë të tyre ja ka transferuar në vende të ndryshme si Hong Kongu, Kina dhe Italia. Në faqen 3 lexoni këtë kryeshkrim. Bushati për integrimin s'na duhet bashkëqeverisja, Basha të respektoj paktin e 18 majit me Ramën. Shembje teatrit kombëtar, Basha teatrin do e mbrojmë me trupat tan, presidentit mos firmos ligjin, e lexoni në faqen 13. Mbappe, Neymar, Cavani dhe top formacioni 1-8 në faqen 9. Editoriali ditës nga Ervis Iliazaj, a ka Bashkimi Evropian para gjykime kundrejt Shqipërisë për shkak të besimit fetar në faqen 7. Koment nga Spartak Ngjela, korrupsioni kryeministror në panik në faqen 6. Eugen Merlika vjen me shkrimin vendimi i Bashkimit Evropian dhe detyrat e shqiptarëve në faqen 7. Tërmeti lëkundet Shqipëria e mesme, pak dëme dhe shumë panik në faqen 5, kryeshkrim përmbyllës përfshi edhe karikaturën e ditës ngërç nga Bujar Kapeqiu. Përfundoj me mapën eci me telegrafin, rekrutimi i infermierve nga Shqipëria dhe Kosova, ministrat gjerman të shëndetësisë, punës dhe familjes
zbardhin procedurat e marrëveshjes për 48 vende të lira që do të plotësohen me infermier nga vendi ynë, mosha organika, pagat, kriteret dhe ku do të bëhet aplikimi. Në faqen 6 e lexoni këtë shkrim kryesor. Punësimi 609 Bilbil Fryrësit spionojnë 7 institucione, punësimi me ligji 446 sinjalizuesve antikorrupsion për anë firmave private dhe 163 në shtet, po jep rezultatet e para, kriteret e instalimit të Bilbil Fryrësit dhe 4 kushtet që duhen plotësohen për të marrë statusin e spionit. Në thonjza, në faqen 5 e lexonit plot këtë shkrim në gazetën Telegraf për sot. Të tjera argumente veçoj, mungesa e patentave, Drejtoria e Transportit publikon qytetet dhe personat që duhet i tërheqin sipas datave të aplikimit. Skandali i mishit me salmonelet Montpanariti, si u transportua mishi nga Brazili, kur Europa dhe autoriteti ushqimit në Bashkimin Evropian i ka vënë embargo, në faqen 6. Një kadet nga Shqipëria pranohet në Akademinë e famshme ushtarake amerikane West Point, nga Frank Shkreli, në faqen 10, në faqen 16 ndjes. Aktualitet dhe politik, sot përplasje në kuvend për ligjin e teatrit. Ja si viden votat nga komisionerët në zjedje. Zhduket kompania Fantazm, pastronte miliona, minatorët në protesta dhe grevurie për statusin, shkrim që lexoni pra këtë rubrikë aktualitet dhe politik në faqe 2, 3 dhe 4. Specialisti Fadil Kepi, përfitimet e punojësve të shëndetësisë me grada shkencore dhe ata me detyra kushtetuese, pensioni pleqëri, social invaliditetit dhe ankimimi në faqen 10 dhe 11. Vajzat e fshatit tim, rrëfimi i kompozitorit Enver Shëngjergji, çmimi në festivalin e 13, çmëthara Mizalia dhe Thanas Nano, koncertet e majt, kënga Shqip, dhe vizita e papritur e Enverit në faqen 14 dhe 15. Mozaik dhe aktualitet, Ermal Tahiri, ekipet e mëdha mbyllën ciklin dhe paguan arrogancën. Eduard Zhupa, jo largimit të trajnerëve në superiore. Flet Ersida Teliti, misioni i qendrës konsumatorit shqiptar. Matura u vlerësua nga Ministria Arsimit, Sportit dhe Rinis, më pak se aktivitetet e LGBT-s. Mjekësi, plazhi dhe mykun lukur, 9 këshilla për hipertensionin në verë, dhe 10 vlerat që nuk i dini për shalqinin në faqen 19. Opinion dhe koment, Bashkimi Evropian, evazioni doganor dhe kontributi i KLSH-s nga Eni Kabashi në faqen 9 dhe shkrimi përmbyllës i ja skema se si bizneset abuzojnë me TVSH-n të plotë lexoni në faqen 7. Ishin këto titujt e Telegrafit, zhvendosemi tek e përditshmja 55 me shkrimin kryesor për sot. Sot qytetarët do mbrojnë në kuvend teatrin këmbëtar. Pasi kanë mbaruar gjithë shfaqjet e pushtetit me dëgjesa të llojit Ramave Liaj, sot shumica kuvendore ndor vatet të notarizoj vjedhjen e pronës shtetërore nëpërmjet një votimi formal në kuvend. Opozita ka ftuar qytetarët të mbrojnë dhunimin e kushtetutës në përkombje së kulturës e trashëgimisë së saj. Është ky pra argumenti kryesor. Shohim të tjera shkrime nga Bujar Nishani, vërsulja e qeveritarve narkos mbi opozitën, diplomacia e kanabisit e Ramës nga Kastriot Islami. Basha duke në shkruar peticioni kundër shembjes e teatrit, që gjëruar edhe me foto ilustruese. PD konfirmimi në detyrë i Arda Markut konfirmon cënimin e besimit ndaj procesit të vettingut. Berisha zbardh detaje të reja për vrasjen e shoferit Fatmir Xhafajt. 242 vjetori pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Meta uron Donald Trump. Jorida Tabaku publikon dokumentet që ndalojnë prishjen e teatrit këmbëtar. Nipi mbretit Zog, thirrje mbretërorëve, shembja e teatrit një turp të mos e pranojmë. Pavarësia Shëbas, urimi kreut PD-s, Lulzim Basha, veljej në panik të madhë, nuk shkon në komision për teatrin një tjetër shkrim. Dosier 1926, qëndrimi burëror i opozitarve para pushkatimit nga Kastriot Dervishi, kjo shkrim përmbyllës
i gazetës 55. Ecim ndërkohë me rilindjen demokratike me titullin kryesor për sot, Betejë për teatrin, Basha me artistët, do bëjmë gjithçka që ligjit mos kaloj, që presidenti të mos dekretoj, bëj thirrje dhe trupi diplomatik që të mos mbyll syt për këtë gjë. Ne do të bëjmë çdo gjë dhe me trupat tan që ky ligj të mos kaloj, është ky shkrimi kryesor. Pes arsyet pse Arda Marku duhet të ishte shkarkuar pas vetingut. Procesi i kthyer në një farsë politike, kompromentohet, detajet i gjeni në brendësi. Ecim me të tjerë argumente në gazetën Rilindja Demokratike. Dy vrasës ekzekutuan shoferin e Xhafës në debati me shefin. Tërmeti 5.1 ball trondit vendin, njerëzit dalin në rrugë. Nishani, shitja e detit është një coptim i ri në jug, në faqen 3. Bashkëshorti Ramës blen bankën e dytë, FMN kundër, shkrim përmbyllës në faqen 3. Përfundoj me Rilindjen Demokratike, ecim ndërkohë me të përditshmen integrimi, sot të gjithë para parlamentit, Monika Kryemadhi, asnjë hap prapa, të mbrojmë teatrin nga hajdutët e qeverisë, kryetarja Lëvizje Socialiste për Integrim, të ndërtosh shkolla atje, ku për dhjetra e dhjetra vite është të prodhuar kulturë, është arrogancë me çmim të lartë, çmim që sot po e paguajmë të gjithë së bashku. Ne jemi alternativa e re ndaj këtij pushteti të zhytur në krim dhe korrupsion. Partnerët tan janë të gjithë qytetarët e ndershëm pa dallime partijake, shkrimin e lexoni në faqen 3. Sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Endrit Brahim Llari, shfaqja e shëmtuar e Ramës me llogaridhënien dështimi skandaloz i qeverisë, shkrim lexoni në faqen 2. Arta Marku kalon vetingun, nuk dënjoj as të ishte e pranishme. Luan Rama, vetingu si mejhane, korupcioni, ONM e paft të garantoj integritetin e procesit. Në faqen 5 e lexoni këtë shkrim. Kreu i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vasili, 40 goditje tërmeti teatri që nuk urozua dhe qeveria që abortoi këlyshin e hajdutllëkut, shkrim në faqen 2. Intervista nën kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Kedi Mehmetaj, do të përdorim të gjitha mënyrat për ta mbrojtur teatrin kombëtar nga shembja, lexonit plot në faqen 3 të integrimit për sot. SBA feston 242 vjetorin, presidenti Meta uron Donald Trump forcim të aleancës solide dhe partneritetit strategjik në faqen 4. Reagimi i deputetit të LSI-s Viktor Tushaj, arroganca e pashembullt, Rama i është afruar greminës, por nuk do ta shoh. Në faqen 2 e lexoni të shkrim përbyllës të gazetës Integrimi. Përfundojmë në këtë të përditshme, zhvendosemi tek gazeta Gol. Gol nga një mbrojtës, Partizani fiton miqësoren në Maqedoni, të kushte mbyllën fazën përgatitore në Maqedoni me fitore minimale të regjistruar miqësoren për ballë Maqedonisë, ndeshje e luajtur në Ohër. Dy ditë frymarrje çerek finalet e botrorit nisin të premten në faqen 2. Misioria luftëtarin do shkohet në fund e mbyll në barazim fazën në Sloveni. Deklarata Mancini ke qardhje që nuk jemi në Rusi, vetëm Brazili është më i fort nga ne. Mercato Mbappe drejt Realit për një shifër rekord, dhe shkrimi përmbyllës Teuta në Rimini për përgatitoret programohen në disa miqësore. Mirë ishin këto titujt kryesor të gazetave që kishim mbritur në redaksin ton, kështu përfundon ora juaj edhe sot. Kthehemi sërish nesër në orën 6, por do të ritakohemi në të tjera transmetime këtu në Ora News. Na ndiqni dhe mirë takosh.